Osmani tani, ndoshta për të vijuar komunikimin me Osmani dhe për të rilidhur më pas me Ergys Gjençajn. Osman, si është situata tani në selin e Partisë Demokratike? E kuptoj se ne jemi bashkë në këtë lidhje të drejtë për drejtë prej minutash, por nëse shen do një zhvillim të ri apo ndonjë informacion të ri që të vjen? Në fakt, situata është e njëjta ende, pasi zoti Berisha ende nuk kam rritur në Selim Blu për të pasur mbledhje me grupin parlamentar, ndërkohë që në Obor janë duke u mbledhur edhe më shumë themi mbështetës të kësaj partie, pra të Partisë Demokratike për të bërë dhe shoqërimin, pra më pas në momentin që del zoti Berisha nga selia e Partisë Demokratike për të drejtuar në kuvendin e Shqipërisë, pra tek Obori ku do të mbahet edhe protesta pra në pjesën e përpara, pra kuvendit të Shqipërisë do të mbahet protesta e radhës, protesta e tretë e lajmëruar nga zoti Berisha që prej asaj që e cilëson si nisja e revolucionit për largimin e kryeministrit Edi Rama nga pushteti. Sa kaq ditën e djeshme duhet theksuar që zoti Berisha ka lajmëruar dhe protestën e radhës kombëtare që do të mbahet në datën 3 mars, e njëjta ditë kur gjykata e apelit do të vendos në lidhje me ligjshmërinë apo më saktë kujt i përket vula e Partisë Demokratike, ndërkohë që në një fjalë të tij, pra deklaratë që zoti Berisha ka bërë ditën e djeshme, deklaron se kjo çështje nuk ka shumë histori, pa çka se është marrë një vendim i shkallës së parë, pra i gjykatës së Tiranës, ku janë njohur punimet e kuvendit të 11 dhjetorit të Partisë Demokratike dhe për këtë arsye sipas tij nuk ka argument që gjykata të bëj pjesë një pal, pra palën që ai cilëson palën e zotit Alibeaj, në një çështje ku ai nuk ka qenë pal, pra që prej fillimit, pa çka se gjykata ka pasur vetëm për qëllim që të njohë punimet e kuvendit të 11 dhjetorit, e ka bërë dhe sipas tij penges për njohje në atij vendimi është bërë kryeministri Edi Rama. Osman, për të qëndruar pak tek protesta dhe mobilizimi për të, edhe njërë për të sqaruar, do të ketë një mbledhje të simpatizantëve të opozitës, mbështetësve të opozitës tek Obori i selisë së Partisë Demokratike, apo pas do të zhvendosen tek Kuvendi, apo do të jetë drejt për drejt tek Kuvendi dhe pritet edhe bashkimi zotit Berisha atje? Atëherë, protesta është lajmëruar në orën 10 tek kuvendi i Shqipërisë, por që në si çdo protest do jetë mbledhja fillimisht në seli. Po e bëhet e disa personave të cilët kanë një ndjeshmëri edhe më të lartë ndaj zotit Berisha dhe kërkojnë që ta shoqërojnë atë përgjatë gjithë themi atyre metrave drejt kuvendit të Shqipërisë, duke qenë se partia selia e Partisë Demokratike me kuvendin e Shqipërisë janë fare pranë njëra tjetrës. E kuptoj. Ergys, ndërkohë, referuar përsëri tek masat e policisë, sepse është ajo çka mund të themi deri tani, ende nuk ka nisur seanca plenare, nuk e dim nëse do të nisë.